Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Falimin derit! Nëse keni probleme me gjëndrën tiroide, duhet të hani me njerë këto urshqime. Probleme me tiroiden janë vërtet shqetsuese dhe kërkojnë në trajtimet të veçanta. Mje këtë janë të mendimin se janë në disa urshqime që ndihmojnë shumë në stabilitetin e këti problemi. Ekspertët e Brightside ka në renditur ushqimet më të mira për të mbajtu në në kontrol problemet e gjëndrës tiroide. Arat e Brazilit. Nëse konsumoni 2 dhejë në 4 ara Brazili, gjdo di do të lehtësoni sasin e duur të marjes e selenit, dhoj minerali i do mëzdoshën për mbajtu në në kontrol të problemet të tiroides. Janë gjithashtu të vlevshme edhe avokadot. Avokadoj është nga frutat më të rëndësishëm sa e përken ndihmës të sëmundjeve të tiroides. Kjo frut për shumë i pasur me kalium dhe mikronutrient që ndihmojnë në regullimin e balancës së sheqeri në gjak dhe nivelleve hormonale për një funksion më të mirë të tiroides. Perimet të cilat ka në gjithë e jeshile janë mjaftë të rëndësishme për shëndetin e tiroides. Perimet me gjithë e jeshile ndihmoj në reduktimin e inflamacioni në trup. Këto janë në gjithashtu me antioksidant që parandalojnë në trupin nga gjdo dëmtimi radikaleve. Peshku, Në lojët e peshqive si salmoni dhe sardele ndollen acide yndyrore të pasura omega 3. Ato ndihmojnë në reduktimin e inflamacionit, ndërtimin e imunitetit. Gjithashtu, këto lojët të peshqve janë edhe shumë të pasur me selen. Veza Veza sidomos ajo e zjerë është e pasur me jod dhe selen, që janë në lëndë të shqyese më të rëndësishme për shëndetin e tiroides dhe stabilitet i saj për të lehtësuar edhe problemet të cilat ndikojnë edhe në shëndetin e përgjithshëm është të rëndësishme që në dietën tuaj ta keni më të pasuruar edhe me ushqime të cilat në rihmojnë në në, stabilitetin që mund të lidhet edhe me problemet të tiroides. Gjëndra tiroide është përgjece për prodhimi në hormoneve që regulloj metabolizmin tuaj, temperaturën e trupi dhe rakin e zemrës. Nëse puna e saj prishet, kjo mund të qoj në pasoja të rëndat të organeve tuaja, mëlqia, zorët, veshkat, sistemi riprodhues, zemra, madje dhe trurit. Në këtë video do të listoj më disa nga simptomat që nuk duhet janë ashkaloni nëse doni që të shmangni një seriosisht problemet të shëndetit të tiroides, lodhja dhe nervozizmi. Se mundja e tiroides mund të ndikoj në nivelin e energjiz dhe në humorin tuaj. Hipotiroidizmi shkakton në e lodhjes dhe umbje në forcës, shëqërua me problemet të shpeshtat të gjumit dhe nervuzizëm. Ndryshimet të rrahjeve në zemër, Hormone tiroide prekim përthuajnë se shdo organë të trup dhe mund të ndryshojnë e rakhjet e zemrës. Njerëzit me që të gjendrës tiroide të manifestuar nishtatë zi mund të vërejnë se frekuenca e rakhjeve të zemrës të tyre mund jetë ullor ose jetë rritur. Humbje ose shtim në pesh në mënyrë dramatike. Një ndryshim drastik i peshës është nga simptomat më të zakonçme të sëmundjes e tiroides. Një rritje ose ullje e peshës që ndodhë në një periud të shkur të mund të nënkuptoj një nivel shumë të ullët ose shumë të lartë të hormoneve tiroide. Lëkura e thatë dhe thojnë të brisht. Lëkura e thatë që kruhet mund tjetë shenje problemeve të gjëndrës tiroide. Në mënyrë të njashme duhet të ndiheni të alarmuar, nëse thojnë të tuaj bëhen të brisht dhe vijat vertikale dhe dukshme që shfaqen për gjatë si përfaqes. Problemet e regullimit të temperaturës të trupit. Së mundja e tiroides mund të dëmtoj aftësine të trupit uaj për të regulluar temperaturën e ti. Ju jo mund të përjetoni të drilra o sa nasiltas, të shfaqinit djersitit të tepruar dhe ndjesin të zekëtësie. Ejnë tjetë në qafë. Ejnë tja ose zmadhimi zonës të qafës është një shenje dukshme e problemeve me gjendrën tiroide. Siguroni t'i kushtoni dhe mundja simptomave të tila. Dhimbje muskulare dhe kriz Manifestimi i hipotiroidizmit mund të përfshijë dhimbje në nëpjesë të ndryshme të trupit. Në shumicën e rasteve këto sh simptoma shoqërohen me endje të muskujve ose edhe me probleme të shtypjes nervave, të cilët nxisin edhe një sërë komplikacionesh në shëndetin tuaj të, të përgjithshëm. Tiroidea është një gjëndër në formën e fluturës, e vendosur në qendër të pjesës së përparme të qafës, afërsisht në mes mi disë së të poshtme të mjekrës dhe pjesëve të përparme të qafës. Kjo gjëndrë prodhon kryesisht hormonet të tiroides për katsisht të katër dhe të 3, të cilat regulojnë metabolizimin e organeve të ndryshme në tru. Nëse kene një probleme tiroide, atër, ajo mund tjetë të përaktive ose e papun. Simptomat e hipotiroidizmit janë lëkura e zbehtë, shtimi në pesh, kapslëk, depresion, pajgjumësje dhe tjera. Simptomat e hipertiroidizmit janë në nervozizëm, angth, djersitje, rritje oreksit, pulmone, problemet me humbjene peshët se të tjera. Përshkak se gjëndra tiroide është një gjëndër me rëndësishme në sistemin tonë endokrin, duhet di kushtoni vëmëndje. Por nëse doni që të dini nëse tiroidja funksionohën si duhet, dhe konkretisht nëse keni hipotiroidizëm, shumë erë mjafton që të vëzhgoni duartuaj. Por si mund të tregoj në këtë problem me gjëndje në hipotiroidizmit. Duart e ftohta Kër duart janë në vazhdimisht të ftohta, kjo mund të nënkuptohi mungesën në e rjedhjës e gjakut. Gjatë hipotiroidizmit, aktiviteti i gjëndrës tiroide është i ullë. Kjo shëqërojt me homocistin të tepër. Homocistina është një aminoacit që është i lidhur me një rjedhjë të dobet të gjakut dhe së mund tjetë kardiovaskulare. Rullat në duart Njerëzit me hipotiroidizëm zakonisht kanë në vija të holla dhe rrulla, në lëkurë dhe ndoshta janë të dukshme edhe në duar. Lëkura e thatësh gjithashtu një nga arsyet përse rrullat priren të bëhen shumë të dukshme kur gjendra tiroide nuk funksionon si duhet. Lëkura e verdh. Hipotiroidizmi i jep një lëkurë një ngjyrë të verdh. Ndryshimi i ngjyrës është shkak të reduktimit të hormoneve tiroide që zakonisht shihen edhe në pëllëmbën e dorës. Thojnë fleksibër, thojnë të brisht të thyen lektësisht dhe nuk kryen në një që në të mirë, dhe kjo mund të vijë si pasoj e hipotiroidizmit, e gjithashtu në gjyra e tyre mund të ndryshoj në Mungesa e rjedhe se si gjaku në gjymëtyrë është shkaku kryesor i problemeve të thonjë dhe. Gjithashtu është të rëndësishme të i kushtoni vëmëndje dhe mënyrës, sa si floku juaj poritet, Për të evituar komplikacionet që mund të kryojnë në shëndetin të uaj, mund gësa jodi dhe probleme i tiroides në shëndet. Shumë njërës kanë edhe njësër problemesh me tiroide, dhe kanë të vështire që ta mbajnë atë në nënfre, dhe kështu, ato kryojnë në probleme. Si pas studimeve, dietate shëndetshme dhe mënyra jetesës dhe shëndeti aktiv fizik janë në një fillimi mirë. Një mori e natyrshme edhe në përmjet të cilës, mund të përmirësoni cilësin e jetës. Funksioni kryesori i tiroides është prodhimi i hormoneve të saj. Prodhimi në fjalë përgjysmohet në sasinë e hormoneve të prodhuara që kontrollojnë metabolizmin e përgjithshëm të trupit, akoma dhe energjinë e nevojshme të tij. Mirë, por shpesh herë ndodh që të kemi zmadhim të tiroides. Shkak parësor për shfaqjen e gushës është pamjaftueshmëria e jodit. Jodi është një mikroelement që gjemë në mjedis dhe është të te i nevojshëm për organizmin tonë. Jodi është i pranishëm kryesisht të hormonet dhe tiroides, si që ripërmëndë. Funksioni kryesori jodit është i lidhur me aktivitetin e këtyre hormonet dhe që janë përgjithë për funksionin metabolik, nërë të cilat rritin edhe shëndetin trupor. Jodi mund të gjendër në disa ushqime si peshku qumshti, por edhe të gvezët. Pra një e ti të frutat ose zarzavatet varet nga tereni i kultivimit. Doza ditore e këshiluar është të rreth 0.15 mg për të dyra gjinit, ndërsa gjatë shtatë zanis ose gjatë gjithënjes doza mund të rritet. Mungesa e jodit mund të shkaktoj e edhe strumën ose gushën e varur ose ndryshe një e gjëndra e tiroides. Gjëndra tiroide rritet për të kompensuar mungesën e jodit dhe nga mungese e këti të fundit tiroidet, formohen në disa noduj. Kjo vlen të theksoj se janë të ndryshme si nga malësia dhe nga funksioni të tëre. Simptomat e janë janë probleme me mbipeshen, do bësia konfuzioni me të menduarit dhe probleme të tjera të cilën prekin trurin madje dhe sistemin nervor. Vëmëndje, informacione në këtë video ka në përqëllim që të plotësojnë. të mosës vendësoj në këshilan nga mjeku juaj ose ofruesi i kujdesi të uaj shëndecorë dhe nuk ka në përqëllim që të mbuloj në të gjitha përdorimet e mundshme, masat para pra këndërveprimet ose efektet e tyre negative në shëndet. Pas i ta të gjonit këtë video, dhe juftoj ati bënit like, dhe të shpërndanit atë në profilin të uaj në mënyrë që do informohen dhe në miqët